Për të folur më shumë do të lidhemi me ish futbollistin Hair Zeqiri. Hair, përshëndetje. Përshëndetje. Do e dy pyesja, kë shikoni si favorit në këtë derbi, nëse keni një koment? Kryesisht, kjo ndeshje derbi i kampionatit shqiptar është një ndeshje shumë e rëndësishme, sepse është vitrina e kampionatit shqiptar. Veçoria e kampionati është mosqëndrueshmëria e ekipeve. Dhe të dy ekipet, si Tirana dhe Partizani, për te objektivat të tyre madhor, kanë treguar oscilacione. Edhe pse Tirana vjen me një faktor më pozitiv, duke qenë se ka 3 ndeshje që kanë marrë rezultate pozitive, 3 fitore radhazi, dhe Partizani ka pas 2 ndeshje ku nuk ka treguar formën e tij më të mirë. Mendoj që për të gjithave derbi është një derbi, është një ndeshje shumë e rëndësishme për dy ekipet. Dhe do jetë një ndeshje e luftuar, edhe pse unë mendoj që duke parasysh edhe statistikat e viteve të fundit, ndoshta Partizani do ta kërkojë më tepër fitore. Pra kjo ndeshje do të jetë përcaktuese për Partizanin që tashmë e ka shprehur hapur ambicien për titullin apo jo? Për te objektivat madhor, siç e theksova më parë, edhe Partizani, edhe Tirana nuk është se ka dorzuar, nuk është dorzuar përkundur objektiva që ka pasur, sepse është kampion në fuqi dhe duke pasur parasysh dhe emrin e saj të madh. Dhe për më tepër që është një ndeshje derbi, ndeshjet e derbit janë gjithmonë ndeshje të luftuara ku vlejnë jashtëzakonisht shumë për skuadrat respektive dhe për tifozëritë. Mendoj që kjo ndeshje është një ndeshje që vjen në një moment jo shumë të mirë për ekipin e Partizanit, ndoshta të mirë për ekipin e Tiranës, por realisht nuk është dhe përcakton të ardhmen, por është një hap më tej drejt konsolidimit të qëndrueshmërisë që mund të kenë ekipet drejt objektivit të tyre. Një sukses në derbi ndërkohë mund të jetë pika e kthesës për Tiranën, flitet shumë në lidhje me këtë gjë. Siç e thash pak më parë, Tirana vjen në një moment të mirë. Vjen në një moment të mirë aktualisht, por ka treguar oscilacione këtë vit, duke qenë se është kampiona në fuqi. Dhe duke pas parasysh edhe përbërjen që ka. Është shumë e rëndësishme për ekipin e Tiranës të tregojë vazhdimsi dhe kjo ndeshje kërkohet me ngul nga ekipi i Tiranës për të pasur atë vazhdimsi që kërkohet drejt objektivit që ka ekipi i Tiranës. Po mos harojmë që edhe Partizani është më afër, duke pas parasysh edhe renditjen, edhe pse ka treguar oscilacione kohë të fundit. Por mendoj që do jetë realisht një ndeshje luftuar, ndeshje bukur për të parë, plot emocione, dhe është ndoshta ndeshja më e mirë vitrinë e kampionatit shqiptar. Po përtej performancës së futbollistëve dhe ekipeve, sa peshë kanë trajnerët në këtë derbi? Keni një koment, një interpretim lidhje me këtë? Patjetër trajnerët janë shumë të rëndësishëm sepse janë ata strategët që përcaktojnë edhe strategjinë dhe mënyrën e lojës, se si duhet ta zhvillojnë këtë ndeshje. Por duke parë dhe kronikën tuaj, tjetër e qartë që trajnerët janë të parë që qëndrojnë jo euforik dhe me këmbë në tokë përsa e përket ndeshjes së një derbi, edhe pse ata e dinë shumë mirë rëndësinë që ka një ndeshje derbi. Por ajo që ka rëndësi është qetësia, thohtësia që kanë ata për të transmetuar te ekipi në pamje të parë, por sigurisht në përgatitjen e tyre gjatë javës ata kanë qenë realisht shumë kërkues me ekipin e tyre, me lojtarët e tyre, për ta fituar këtë ndeshje, sepse e dinë realisht rëndësinë që ka të fitojë një derbi dhe pastaj të vazhdojnë me vazhdimsinë që kanë ekipet në objektivet e tyre. Po, ndërkohë doja të pyesja, në analizën tuaj, ndeshja e fundjavës çfarë rezultati do të ketë? Kush do të arrijë, le të themi, të marrë maksimumin nga kjo ndeshje? Duhet të kemi parasysh diçka që në të vërtetë unë mendoj personalisht, nuk mund se të bëj një parashikim, por bëj një analizë për sa i përket elemente përbërjes që kanë të dy ekipet, vazhdimësisë që kanë treguar dhe ndoshta më afër, duke treguar formën e mirë që ka pasur Tirana, mund të themi që Tirana, duke qenë se vjen nga një moment pozitiv. Por një derbi është gjithmonë një derbi dhe përkundër momenteve që kanë kaluar, është një ndeshje e veçantë për dy skuadrat. Si për trajnerët, si për lojtarët, ashtu edhe për tifozërinë. Dhe ata e dinë shumë mirë që një derbi, përkundër të gjitha momenteve pozitive apo negative që kanë pasur më parë, është një ndeshje shumë e hapur, një një ndeshje shumë e luftuar që ka të gjitha rezultatet brenda. Po, na mbetet për të pritur të shtunën e për të parë e shijuar sigurisht ndeshjen. Falenderoj për këtë intervistë të shkurtër në Euronews Albania. Thank you.